Arborçega janë kimoj vendimin e gjykatës posaçme për dënimin e tij me 14 vjet burg për 613 kg kokainë të kapur në magazinat e tij në Shkozet. Çeka i kërkon pafajsi duke pretenduar se nuk ishte i përfshirë në rrjetin e trafikut të drogës. Ai e mbrojti këtë version që në momentin e parë të bllokimit të drogës kur ndodhej në Gjermani deri në ditën e dhënies së vendimit, por Çeka i nuk janë vlerësuar si duhet provat. Ngjarja për cilën ai akuzohet zë fill në 2018 -në, kur brenda një kontenieri bananesh u gjetën 613 kg kokainë të ardhura nga Kolumbia që kaloi nga Italia në portin e Durrësit dhe më pas në magazinën e tij. Ai tha se nuk kishte dieni për mallin, ndërkohë që gjatë gjithë procesit dëshmoi se droga ishte futur në këto kontenier nga trafikant, të cilët përdorën dërgesën e tij. Çeka i asnjëherë nuk përmendi emra, por aludoi për njerëz me pushtet. Prokuroria kërkoi 21 vjet burg kërkesë e cila u pranua dhe nga gjykata, por për shkak të gjykimit të shkurtuar, Çeka i përfitoi ulje të dënimit me 1/3.